Specialistët e qarkullimit rrugor në Durrës arrestuan në flagrancë 3 drejtues mjetesh. Dy prej tyre ishin në qendje të dehur, ndërsa një 31 vjeçar shkaktoi një aksident me pasojë plagosjen e 3 personave. Në rrugën dytësore Durrës Ndroq, shtetasimi inicialet HD, 31 vjeç, panues në Londër, me automjetin që drejtonte, është përplasur me dy automjete të tjera. Si pasojë janë dëmtuar 3 pasagjerë, të cilët ndodhen në spital. Për fatmir jashtë rrezikut për jetën, ndërkohë që shtetasimi inicialet HD u arrestua nga policia. Gjithashtu u prangosën dhe dy shtetasit me inicialet SR, 66 vjeç, panues në Durrës dhe GK, 39 vjeç, panues në Tiranë, pasi janë kapur nga shërbimet e policisë duke drejtuar automjetin në gjendje të dehur. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së partë jurisdiksionit të përgjithshëm Durrës për veprime të mëtejshme.